tani këtu da doli puna bishtit pantallonave, se mbas 3-4 mësimesh ta vjen kjo vajza, duke janë jeansit që janë të grisme këtu kështu. Mhm. Maja edhe këtu po të grisme jashtëzakonisht shumë. Edhe un duke mësu shkallën do majore saj. I thonë ja gishti pari, dyti, kur dish ke i treti, i thonë ja krijo një lloj hapësire që të kaloj gishti par prap shkallën. Kjo që kishte bëu kjo? Kishte bëu dorën mu këtu ke veni gris. Atere, ta paroj lutem. Do re mi kështu i thë, a kështu, po ktheje kët gish kështu i thësha, po ajo që shtri durët, mos i shtri gish ti thashu. Po si, po jo, ti ke shtrimi kur kët kohë hapet dera, na vjen me kafe kë. Shiç, atë raft të pika sa smalli ta bakan krej. Jo, mirë po, ama ja. Soqë dorë ti al i thal gjithë. Ala soqë dorë në to. Mi po për drejt, po me gish të çunë çka gish të tur. Se kishte shtri, ajo ngjit. Ka dekrimtari, ha. Ka e venë gjithë, po e tregon bukur normalisht. Mirë, ka ndodh kjo, s'ka ndodh. Po krimtari ka. A ke gjuku për këtë gjë? E pra, kryet punës, e pra. Ani ka kaluar shumë kohë që atëherë dhe ka zbutur koha situatën, megjithatë që ta bëjmë sa më të lumtur Amin sonte, sepse treguat shumë vlera të saj, të një gruaje të rrallë. Nëse një burr që lavdëron gruan, nuk është burr, po mbudesh me thonë, është histori dashurie. Apo jo.